Çuna, çfarë keni sjell sot? Qa do vi këtu më dhe, ja data 23 maj, pa fillu sezoni, ja 50 kg aragosa, 67 kg astiqe, ka be qite kosën e shkoj. Shkoj qa kosë, shkoj. Te, i që rezervojet i shefi sallës, ta lëm të bufeja, për bukuri nuk qitet kjo është gjynah. Shkoj qa kallamaj, shkoj. Kallamar deti, special, barbun, shkoj qa barbuni, shkoj. Sepje, sepje, sepje deti, speciale fare. Jo, mos u zini, mos u zini. Se ju kushdoni njëra tjetër, do të duhet ju presim delikates. Ngri që këto aragosa sona, shkoj. Po, çna ra, kjo s'ka gjë. Atë e ham për vete. Shko çfarë bëhet, shko specialitete pa fund. Filloi sezoni 27-28 gradë, kemi këta i riqet e vegjël këtu për qeflin. Ja 30 kg levrek pa gjëra, kështu sa për fundjavën. Qa të them më shumë una. Ka edhe pa me fund fare atje për respekt. Mrekulli, mrekulli.